Vende në kuvendin e Republikës zyrtarisht nuk janë proceduar dokumentet nga qeveria sa i përket demarkacionit dhe më lejoni që të them edhe qëndrimin e lëvizjes vetëvendosje sa i përket kësaj çështje. Dje është diskutuar në qeverinë e Republikës, domethënë raporti i komisionit aktual për demarkacionin me malin e zi dhe ajo çfarë është e rëndësishme është që edhe një herë, domethënë nga njerëz kompetent është vërtetuar që Kosova ka humbur territor. Ne ende s'kemi arritur që të shohim në detaje do me thonë se çfarë përmban ky raport, por me atë sa kemi dëgjuar edhe nga deklarimet e përfaqësuesve të këtij komisioni krye me zotin Bulliqi, është që Kosova ka humbur territor dhe sigurisht që për këtë duhet njoftohet edhe kuvendi i Republikës. Ajo që lëvizja vendendosi nuk e kupton, është se pse zoti Haradinaj e procedoi marrëveshjen aktuale që i fal mbi 8200 hektar malizi në kuvend të Republikës. Për sa kohë njëjti është dashur që të tërhiqet nga ajo marrëveshje në krye kur është zgjedhur kryeministri i Republikës Kosovës. Si duket ka një ndryshim në qëndrim dhe ne ende se kemi qartë se çka po pretendon zoti Haradinaj të bëj me këtë çështje. Ai raport është dashur që diskutohet në kuvend të Republikës, ata deputet cilët ende janë të dyshim duhet ta lexojnë do me thënë këtë raport dhe si pas bindjes time i njëti përmban edhe faktet se ku dhe si Kosova humbi territor që e kanë nënshkruar Hashim Thaçi. Si që duket, ky subjekt politik nuk ka hallin fare as të territori, as të liberalizimi vizave, por halli i vërtet është nënshkrimi që Hashim Thaçi ka vënë mbi marrëveshjen për demarkacionin me malin e zi. Ne shqyrtuar marrëveshjen para 2 viteve, pra ne e dim se çfarë përmban marrëveshja do me thënë që e kanë nënshkruar Hashim Thaçi. Kjo është dëshmuar disa herë, që Kosova hum territor dhe qëndrimi vetëvendosjes ka shiksoj marveshje është i qartë. Lëvizja vetëvendosje nuk asnjëherë nuk do t'jep votën për këtë marveshje. Madje duhet ta sqaroj zoti Haradinaj se çka ka pasur për qëllim që ka proceduar kërt marveshje në kuvend të Republikës. Se puna e zbatimit të marveshjes për mësan të zhvendoset tek Komisioni për Integrime Evropiane. Pra që në kompetencë të Komisionit për Integrime të jetë edhe zbatimi për mëson. Sigurisht që kjo është kundështuar edhe nga lëvizja vetëvendosje, por edhe nga LDK-ja, për faktin se qëllimi kryesor sepse po duan që zbatimi marrëveshjes për mëson të jetë, domethënë në kompetencë të Komisionit për Integrime, është pikërisht se Komisioni për Integrime udhëheqet nga PDK-ja. Dhe ju e dini që deri më tani kemi pas probleme sa i përket kryesimit të këtij komisioni ad hoc, për faktin se opozita ka kërkuar që ky komision të udhëheqet nga opozita. Pra kjo ka qenë kërkesa jonë kryesore prej kohës kur janë konstituuar komisionet kuvendi dhe komisionet parlamentare. Arsyeja sepse ne kundështuam po ashtu që këtë kompetencë ta ketë Komisioni për Integrime është për faktin se me rregulloren e punës kuvendit Komisioni për Integrime është komisioni i përhershëm dhe ka përgjegjësi që të shreh përputhjen ndërmjet ligjeve me rregullat e Bashkimit Evropian apo aki komunitar. Dhe sigurisht që Komisioni për MSOAN është një komision i veçantë që merret vetëm me zbatimin e marrëveshjes për MSOAN. Dhe në fund fare të diskutimeve u vendos që ky komision të jetë komision i veçantë, pra ashtu siç kërkuam ne, mirë po për kryesimin e këtij komisioni vendos seanca e Kuvendit të Republikës Kosovës në një mbledhje të ardhshme.